Si kanë ik pejgamberët ke i madhi Zot me qetësi, me dashuri të madhe, me bindje të plotë që do ndrohet stacioni dhe atje ku shkohet është më mirë se ajo që lam, sepse Allahu ka premtuar dhe ka thënë: "Wa ma indallahi khairun lil abrar." Pa ajo që i pret të mirët ke Zoti është shumë më mirë se ajo që lam. Dhe pejgamberi Muhammed alayhis salam mbasi me sforcim doli dy herë të fundit në xhami për të falë. Ishte ditë e hënë para dite. Në kohën e sabahut nuk doli dot nga smundja që kishte, po e hapi perden e shtëpisë që ka qenë bashkë njët me xhamin dhe ishin rreshtuar besimtarët për të falë. Ai e hapi perden dhe i buzëqeshi atyre sa ato ngelën të shtangu. Ishte gjithë xhamati në xhami dhe dritarja e pejgamberit ishte aty. E ngreti, hapi perden, i pa që po faleshin, zemra ju bë mal dhe buzëqeshi siç ishte ai si diell dhe ana plot. Dhe ato u gëzuar shumë dhe menduan mos ndoshta pejgamberi është bërë mirë, por në fakt ai donte të ndante me shokët e tij për herë të fundit, i buzëqeshur siç ishte gjithë jetën, dhe tha: "Kush i buzëqesh njerëzimit, ai është sadaka." Dhe në orën 9:10 të asaj tatë mëngjesit ditës sonë, pejgamberi Muhammed alayhis salam ishte koha me shkuqe i madhi Zoti qofshim atij fal. Dhe e thiri vajzën e tij: "Shikoje tani se si nga pejgamberët zhbohet me njerëzit e devotshëm." Tha: "Ma thirrni Fatimen, vajzën e ti." Dhe erdi Fatimeja, kur u hap dera, hera parë që pejgamberi alayhis salam ishte shtrirë në shtrat dhe nuk u çu, se sa ai shkonte Fatimeja, ai ngritej në këmbë, e puste mballin e saj dhe ulte ke vendi ku ishte vetë. Vajzën e vet, Fatime. Dhe këtë radhë, ajo hyri dhe priti që babai të çojë dhe ai nuk u çu. Tha: "Mirë për mua, ç'është kshu me babain tim?" Tha bija ime: "Afro." Afro, dhe ajo shkoj dhe ula afër pejgamberit alayhis salam, dhe aty ishte Aisheja edhe persona të tjerë. Tha bija ime: "Afro, se du të them ty diçka që mos ta dinë tjerët." Po i edukuar shumë deri në shtratën e vdekjes, nuk i tha dinë jashtë, po s'kishte nevojë. "Afro bija ime." Dhe u afru Fatimeja dhe pejgamberi alayhis salam i tha një diçka që tjerët së dëgjuan, dhe ajo filloi të vajtojë dhe të nxjerrë lot pafund. Pejgamberi e pa bijën e vetë dhe i tha: "Afro për siri Fatime." Dhe ajo u afru, i tha diçka që tjerët nuk e dëgjuan, dhe ajo filloi nga e qara të qesh. Dhe Aisheja, Aisha bashkëshortja e pejgamberit, gjeti rastin dhe i tha: "Çfarë tha?" Dhe ajo i tha: "Nëse pejgamberi donte që ti ta dish, nuk ma thotë fshetas." Mbasi ndrojet pejgamberi alayhis salam, ajo e pyet prap: "A mund ma thuash tani?" "Tani po," tha. "Herën e parë kur tha afro bija ime, më tha që babai yt do ustoj ke i madhi Zot. Por ti e ke shembullin e pejgamberit dhe të babait një, ndiqe atë të fitosh kënaqësinë e Zotit." Dhe u thotë: "E kuptova që ai do vdes edhe qajta." I thotë ajo: "Pse qeshe pastaj?" Thotë: "Kur më thirrën herën e dytë, më tha bija ime, njeriu parë nga familja ime që do më takoj mua je ti." Allah, Allah. Na një nga ne kishte qajt më shumë se herën e parë nga frika për vdekjes. Kurse pejgamberi tha do ishe e para që do më takosh, edhe ajo qeshi dhe vdiqi në fakt 6 muaj pas vdekjes pejgamberit. Dhe dolën njerëzit dhe pejgamberi ishte mbështetur në krahërorin e Aishës bashkëshortes vet. Edhe i vjen Xhebrail Emini. Selamu alaikum ya Nabi Allah. Paqja e Zotit qof mbi ty pejgamberi i madh i Allahut. Aleikum salam ya Jibril. Tha pejgamberi: "Vetëm je apo i shoqëruar?" Tha Xhebrail Emini: "Me mua është engjëlli që merr shpirtrat." Dhe ai u shfaq. I thot pejgamberi: "Selamu alaikum." "Aleikum salam ya Nabi Allah," i thot ai. Tha: "A ke ardhur?" Shikoje. Tha: "A ke ardhur më marrë shpirtin apo ke ardhur të më vizitosh?" Pra për smundjen që kam. Thot ai: "Ja Rasul Allah, o i dërguami i Zotit gjithësisë, un as i pejgamberi nuk jam marr dot shpirtin derisa ai të pranoj vet edhe t'i japi urdhër vet. Engjëllit vdekjes ju spyt në sekondin ja merr botës kujt dëshiron Zoti, vetëm pejgamberit s'ka guxu. Është afru dhe ka marr leje për tyre. Kështu ka qenë me Ibrahimin Khalilullah, kështu ka qenë me Musan Kelimullah, kështu ka qenë me Isa, me të gjithë pejgamberët, ai s'ka guxuar me amar shpirtin pa pranuar ato. Për respekt që Zoti i Gjithësisë ka për pejgamberët e vet.
Tha, erdhe të më vizitosh, apo erdhe shpirtin të më marrësh. Tha, unë kam ardhë, por shpirtin tënë se marrë do të vetëm kur ti ta pranosh atë. Dhe pejgamberi Muhammed a.s. Khatëm e nëbijin, vula e profecisë rinore, pejgamberi fundit i të madhit, Zot prandaj ti 1445 vjetës ke pa pejgamber tjetër sa ishte i fundit. Pejgamberi që 24 orë në 24 orë ishte me të madhin Zot, edhe kur flenë dhe thotë e sytë e mi flenë, po zemra ime jo se është e lidhur me Zotin. Bashorte e ti thot në 24 orë, ishte gjithmonë që e përmendë Zotin, a i cili fale, a i shumë natën sa jetë e shinkëmbët, a i cili ishte ditën aktivitetin e matë shpërndarjes fjallës Zotit. Kur i tha e një vdekës, usta marë shpirtin pa dhën leje, a ju këthy dhe pa Gjebrailin si kur donë të një këshilë. Dhe Gjebraili jep këshilën e madhe, o Muhammed, misioni mbaroi. Zoti madhë ka një dashurit madhe dhe është duke të pritë. Pejgamberit a.s. po t'i thoje Zoti mbaronte. Gjebraili i gjeti fjalët më të bukura, tha, o Muhammed, misioni mbaroi. Pra erdhi ajeti fundit i Kuranit u përsos çdo gjë. Zoti gjithësisë po të pret me dashuri të madhe. Dhe ai tha, meqë është kështu, o engjëlli që merr shpirtrat, vazhdoje detyrën tënde. Ai isha që e ka pas ngrahëror, ka thonë, e kam dëgjuar duke thonë, Allahumma ighfirli warhamni walhiqni birrafiqil a'la. Tha, o Zot, më fal dhe më mëshiro dhe më tako me ty që ti je më i lartë i lartëve. Dhe thot, ngreti gishtin e tij pranë formën e shahadetit dhe e kam parë pastaj që ra dora e tij dhe Muhamedi alayhis salam dha shpirt dhe imagjinoni vëllezër dhe motra nderuara për nga nderi, për nga lavdia, për nga begatia se si e ka pritat e Zoti Jezus. Dhe isha e ullë pejgamberit, del në xhamia dhe thot, matë e Resulullahi, matë e Resulullah, ka vdekur i dërguar i Zotit, ka vdekur i dërguar i Zotit. Kjo ishte i stacion që njëri e kalon, po a isha për qasin se vdekja është e rëndë, u tren, deri sa u vuthemeni i vërtet Islam. Erdi e bubekri hypin minber dhe qëfar tha, men kane ja abudu Muhammeden, fejnë Muhammeden kadmat. Tha, kush ka besu Muhammedin, Muhammedi ka vdek. U trondit xhamia. Se vdekja e pejgamberit ishte shumë e rëndë, ata i kishin mështrinë se babai dhe nana, por Ebu Bekri që ishte njeriu më i afërt me të, dha leksionin e madh Islam. Ne besojmë Allah. Allahu madhnushëm është i gjallë së vdes kur. Tha men kane ja abudu Muhammeden, fe inne Muhammeden qad mat. Tha kush Muhammedin e ka adhuru dhe besu, Muhammedi ka vdek tashmë më. Kurse Allahu madhnushëm adhurohet dhe besohet, ai është i gjallë, nuk vdes kur. Pejgamberi vdiq fizikisht la modelin e tij profecisë deri në ditë gjykimit. Inshallah Allahu na merr shpirtin ndërcisht e tjetër i kënaqshëm. Amin ya rabbal alamin.